Siguria në shkollat e qytetit të Pogradecit është rritur dhe këtë e tregon më së miri prania e oficerit të sigurisë në ambientet e çdo gjimnazi. Rigel Svako, oficeri i sigurisë në gjimnazin Gjergj Pekmezi, tregoi për televizionin Sot 7 se nxënësve u ofrohet siguri maksimale dhe në çdo moment ata janë të mbikëqyrur prej tij. Vako tregon se ka pasur raste konflikte që kanë arritur të zgjidhen fal bashkëpunimit midis tij, psikologes së shkollës dhe nxënësve. Deri më sot unë mund të them që kanë qenë 100% sigurt. Konfliktet vogla diskutohet se tashi në 600 zanës normale që do ketë edhe konflikte verbale, mund t'i themi ne me fjalë. Rastet që ne mund t'i drejtojmë një oficer siguri janë kur mund të shihni një rast krimi, dhune në shkollë, mund t'i njoftoni ose mund t'i njoftoni oficerin e sigurisë që t'i parandaloj këtë. Kur dikush tenton t'ju dhunoj, kur dikush tenton t'ju ngacmoj jashtë perimetrit të shkollës, dikush tenton të përdori mjetet forta, kur dikush tenton të përdori lëndë narkotike, kur ndodhi në një situatë konflikti. Tek meshkujt ka një pikë pyetje, sepse nuk duan t'i mbajnë, duan t'i, si të them, t'i zidhin vetë situatat. Kurse tek vajzat, gjithmonë vajzat afrohen, më shumë afrohen tek psikologja, por psikologja nga që kemi një bashkëpunim të fort, më informon. Edhe unë jam gjithkohon monitorus që të mos ndodhi të problemet. Për të shmangur incidentet të mundshme, oficerët e sigurisë janë vendosur në shkolla prej vitit 2018. Ata qëndrojnë të veshur civil për të mos përhapur panik tek nxënësit.